bismillahir rahmanir rahim emrin allahut mëshiruesit mëshirbërësit. Falëndrimet janë për Allahun, atë falenderojmë nga i ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që Allahu xhaleshanu e ka udhëzuar dhe ka drejtuar, nuk ka kush që mundet me humb. Dhe ai ka humb vetvetes, pa kush pos Allahut që e drejton dhe udhëzon. Selavatet dhe selamet, përshëndetit e përzemërta ja përcjellin fytyrës së ndritshme shëruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve ton Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar mjekës të fumit rinor islam, të çmuar prind, të shtrejt mësues dhe edukator, të dashur fëmijë, i nderuar i kryetari i forumit rinor islam, zotë Shabani, të gjithë ju përshëndes me selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakat. Përse vërtet, neve muslimanët dhe njerëzimi mbar, po jetojmë ditë që do të mbahen mend. Është e vërtetë se po jetojmë një Ramazan komplet ndryshe. Në fakt, Ramazani është ndryshe dhe neve po jetojmë pak më ndryshe. Nuk e kishim menduar se do të kalojmë dhe një Ramazan si të Nuhit alayhi salam, nuk e kishim menduar. Nuk e kishim menduar se do të kalojmë një Ramazan të mbyllur si banorët e Kehfit, nuk e kishim menduar. Ndoshta nuk e kishim menduar edhe ata Ramazanet të cilat i përmend historia e Islamit, si ata të vitit 150 Hijri ose 375 Hijri, të cilët u mbyllën njerëzit në shtëpi edhe pse i jepnin sadaka dhe bënin lutje, nuk e kishim menduar. Sfidë kur kjo, cila po ballafaqohet njerëzimi të paktën për gjeneratat e dekadave të fundit të atyre pas luftës së dytë botërore, nuk kam përjetuar sfidë të rëndë. Që të mbyllen në shtëpi, po edhe kjo është një mirësi. Është e vërtetë se Forumi Rinor Islam, një nga organizatat më serioze në nivel republikan, pra në Republikën e Maqedonisë, publiku është mësuar që Forumi Rinor Islam tërkohët këtë aktivitete të ndryshme, të lloj-llojshme. Përfshi këtu çdo një qytet ku ajo vepron me zyre dhe me kryesinë e saj përkatëse. Pa dyshim të në Ramazan, Forumi Rinor Islam ka qenë disi ma veçantë, aktivitetet e saj kanë qenë më të veçanta, ka pas iftar, ka pas tribuna, ka pas musafir nga më të ndryshme. Pa dyshim, nuk i ka munguar dhe aja aspekti edhe i ngritjes, edhe i afërsis, po edhe i humanitetit. Nuk e pas parasysh se neve po jetojmë në një periudhë pandemie, periudhë karantinimi në shtëpi, pra ne sot jemi në shtëpi dhe do dalim ditën e hanë, ndoshta pas namazit të sabahut. Dhe kjo pa dyshim se ti pengon lëvizet dhe aktivitetet në publik. I nderuar i kryetari i Forumit Rinor Islam, a ka parapar diçka Forumi Rinor Islam të realizoj tani në këtë periudhë të vështirë dhe me plot sfida? Nuk di nëse më ndëgjon kryetari i Forumit të Rinor Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Falëndrimet janë për Allahun e Madhërisëm. Salavatet ja dërgojmë Muhamedit alayhi salam, familjes tij, shokëve dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Fillimisht ju përshëndes juve dhe gjithë ndjekësve të Forumit Rinor Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirë se të gjeni në këtë emision Hasan. Shpresoj që mos të kemi shumë probleme teknike, sepse sapo përshtatemi me këto teknologjitë e reja tani për tani, në bazë të kushteve të cilët na imponon COVID-19. Në Shqipëri dhe Forumi Rinor Islam këtë vit kishte në plan të bëj aktivitetet sikur edhe vitet e më pare, një këmë shumë të gjatë të aktiviteteve. Mirë po, jemi munduar ti rrumbullaksojmë në disa opcione online dhe në disa aktivitete që në lion koha e lirë të realizojmë
në aksion apo në veprime në për disa qytetet cilët do të mund aktivistët tanë të veprojnë. Shpresoj në këtë bashkëbisedim të sotëm, të shpalosim të aktivitetet tona, edhe të mundet gjithë ata ndjekësit tanë të informohen çfarë realisht ne do të plasojmë gjatë këtij muaji të bekat në rrjetet tona sociale, po edhe në disa qytete në aksione që do të ndërmarrim. Cilat janë aktivitetet me të cilat direkt do të aktivizoheni? Sot fatmirësisht pash që këndohesh në Mkabele, pra Kur'an nga qyteti pejgamberit Aisha Medina dhe ishte live me një nga aktivistat e forumit Rinor Islam, pra Ibrahimin, ishte live në faqen e forumit Islam për ndjekësit e forumit Rinor Islam, për aktivistat e forumit, për publikun, për gjithësi. Për post Mukabeles, keni diçka tjetër? Po, normalisht ne jemi munduar mos t'i humbim gjithë aktivitetet cilat kanë qenë tipike dhe kanë asociuar në organizatën tonë. Fillimisht manifestimin e njohur mirëse erdhe Ramazan, të cilën mësuar ta shohim në çrrim bahet në parë të fillimit të këtij muaji të bekat, ku janë lansuar edhe fishekzare, ku ka pasur recitim të leve të Kuranin familjar, ka pasur edhe fjalime të ndryshme, gjithë këto derisa kanë qenë në një ambient të hapur dhe me një skenë me publikun. Këtë vit, për të mos e ndije ndoshta aktivistët edhe publiku jonë mungesën tonë, ne kemi bërë investim online të këti aktiviteti, kemi këtuar në një skenë të improvizuar, janë incizuar online, e stacioni si i tillë, mirëse erdhe Ramazan me fjalë ilahi në faqen e forumit Rinor Islam, do të thonë ka shkuar si drejt për drejt në Facebook dhe në rrjetet tona tjera sociale. Me këtë formë pam se megjithatë edhe ky si manifestim ishte i ndërpritur nga aktivistët tanë, edhe shikueshmëria siç shihet është në numra të lartë, sepse një aktivitet i tillë çdo herë ka qenë si them një si harriç për artjen e këtij muaji të bekuar, edhe një formë në të cilën ne jemi munduar të japim ato shenjat e para se po fillojmë edhe të përgatitet publiku jonë për të apritur në mënyrën më të mirë këtë muaj të bekat. Normalisht në këtë vit shkon edhe leximi i drejt për drejt i Kuranit familjar, një aktivitet tjetër që realizohet me live stream në Facebook në faqen forumi Rinor Islam, This Islamic Youth Forum. Aty do të mund ndjekësit tanë të ndëgjojnë çdo ditë prej ora 4, drejt për drejt hafizin ton Ibrahim Sherifi do të formoj nga qyteti i Medinës, sepse atje është student, edhe hafizin nderuar do të mundohet çdo ditë të jetë me aktivistët dhe antarët tanë në rrjetet tona sociale. Atë do të mund të ndiqni çdo ditë nga ora 4 drejt për drejt në faqen tonë në Facebook. Si që shifni, a është mirë edhe zërimi, sepse po më lejmërojnë që ka probleme teknike zërimi. Mirë, mund të vazhdojmë. Okej. Unë do të kem një pyetje tjetër. Pas asaj që ti lajmërove se lexim Kur'ani nga qyteti i pejgamberit sa Medinja nga vllau Hafizi Ibrahim Sherifi, i cili për çdo ditë do të jetë live dhe do të ndiqet nga ata të cilët kanë dëshirë ta ndjekin, padyshim, të paktën të ndëgjojnë Kur'an. Forumi Rinor Islam ka shruar iftare. Ka pas edhe atë aktivitetin humanitar. Dhe pa dyshim se
tani kjo situatë, kur ti ri i mbyllur në shtëpi, nuk e ke mundësinë të shtrosh iftarin, nuk e ke mundësinë të të ftosh njerëz për iftare. Si e ka menduar Forumi i Rëndon Islam, si do ta te kaloj këtë sfidë? Normalisht problemi i parë se cilën ne u ballafaquam kur filluan restriksionet edhe kur filluan gjithë paka dhe mbyllja e njerëzve në shtëpi ishte çështja e iftareve sepse Forumi i Rinor Islam ndoshta në fiksionin profesor ka patur të shtruar shumë iftare qoftë për student, qoftë për mysafir, qoftë për njerëz të ndryshëm, të institucioneve, medjave, e kështu me radhë. Iftaret kanë qenë edhe të shpërndara në shumë degëshme, gati në 6 degë dhe cilët i kemi efektive, dhe në këtë formë, tani, me COVID-19, ne jemi ndoshta të privuar nga ky aktivitet. Dhe më thënë, iftari tradicional që jemi mësuar të shtrojmë me shumë bashkëpunëtorë tanë, me shumë aktivistë, nuk do të jetë i mundshëm të implementohet përderisa jemi në këtë orar të orës policore. Mirëpo, kjo nuk do të thotë se ne nuk kemi menduar disa alternativa. Edhe një aktivitosha që për mua të më i veçantë që kanë menduar aktivistët tanë, edhe i cili mendoj se do të sensibilizoj masën që kujdeset për popullatën në kohë të orës policore, janë iftarët të cilët Forumi i Rinor Islam në degët e veta nga aktivist, do të formoj ekipe mobile, ku 2-3 aktivist do të bëjnë shpërndarje për institucionet ndryshme të cilët janë dhe shërbesi kujdestari për popullatën për deri sa e vlefshme ora policore. Do me thënë, shkët ndryshme, më ndryshe, një ditë do të acaktojmë stacionin policor në Tetovë dhe do të kemi bashkëpunim para prak me ata dhe do të mundohemi që atyre njësiteve të cilët janë në pika ku bëjnë kujdestari, tu shpërndajmë iftare në të tam të shkojnë të hanë. Normalisht ne do të kemi edhe të parashtruar për të marrë leja para prake për të aktivistët që të mund të lëvizin në... Një ditë tjetëm të zjarfikësve. Një ditë tjetër do të shkojmë tek spitali, tek reparti i cili është në ndjen e parë, është më shumë të frekuentuar, ku normalisht ka besimtarë të cilët agjërojnë, po edhe të palëve tjera edhe do të mundohemi edhe me ato të shtrojmë iftare, edhe të jetë kjo një solidarizim për derisa ata kujdesin popullatën, derisa është ky problem edhe ora policore, ne do të janë kujdestarë derisa të tjerët qëndrojnë ndoshta pak më rehatshëm në shtëpi. Ndoshta këtu do të hynë edhe institucionet e ndërmarrjeve publike, të cilët kujdesen për çështjet e tyre komunat dhe zyrtarët e tyre të cilët janë në kujdestari e kështu me radhë. Mendoj se këto lloj iftarësh do ta gjejnë vendin e vet më të përshtatshëm edhe në këtë formë Forumi i Rinor Islam do të mundohet ta mbulojë sa do pak atë munges që ndoshta do të ndihet këtë vit për i pare që ishë mësuar të ishtrojmë këti vit e tjera. Forum e Rinon Islam, vite me ratë në bashkëpunim me organizatën humanitare Kalir Misis ka realizuar shportën e Ramazanit. I njëti aktivitet ka realizohet si vjetë për sëri? Po, i njëti bashkëpunim do të vazhdoj për sëri Forumi i Rinor Islam, këtë vit në qytetin e Kumanovës, Tetovës dhe të Kërqovës, së bashku në Kumanovë e timi në bashkim me organizatën humanitare Vllaznia, ndërsa në Tetovë dhe në Kërqovë, bashkëpunimi është me organizatën humanitare Kalliri Mirësis, për sëri do të realizohet aktiviteti i njohur. Është një aktivitet ku përkatëse në për qytete, edhe do të mund qytetarët tanë të dajnë
një shpor do të kushtoj 300 denar, ndoshta në një qytet edhe më shumë mund të varësisht prej bashkëpunimit që do ta kenë me disa markete. Edhe këtë shpor pastaj aktivistët tanë do ta shpërndajnë deri tek njerëzit në nevojë, tek jetimet, skamnorët dhe ata të cilët vërtet kanë nevojë në për të pasur çka të shtrojnë në iftarë së fytyrës së tyre. Kemi disa aksioneve humanitare, e vërtet në prag të muajit të Ramazanit kemi patur kërkesa cilë për shkak të COVID-19 si problem u janë randuar mundësitë e tyre financiare edhe në ndërkohë dhe më thënë njërësit të cilët kanë kërkesa për ndihma në për miell, për sheqer, për orizë, kështu me radhë pjesë të shportës janë këto produkte, është vërtet shumë e madhe. Kështu që bëj apel që qytetarët solidarizohen sa më shumë në këtë aktivitet që do të ndërmerë Forumi Rinor Islam. Shpresoj se sikur vitet e kaluara që qytetarët kanë bashkëpunuar me na në realizimin e këtij projekti dhe numri i atyre të cilët kanë përfituar ka qenë shumë i madh, padyshim që edhe si vjet besoj që ajo ndjenja e ndihmës është edhe më e madhe, për arsye se duhet pas parasysh se Maqedonia ka familje të cilët punojnë sot për sot dhe tani është mbyllë tregu, janë mbyllë ata punë dhe të ardhuran me ndihmë sociale nga shteti nuk kanë, për arsye se të paktën as nuk janë të regjistruar si familje me nevoja sociale, për arsye se punojnë sot dhe ushqehen sot dhe nesër e kanë atë thënien e urt shkupjane, do të thonë dita e re na faka e re dhe punojnë këtë sistem. Besoj që publiku, ata të cilët materialisht qëndrojnë më mirë, besoj që si vjet do të jenë më solidar dhe do t'ju ndihmojnë pak më shumë për këta familje të cilët nuk e kanë mundësinë që të punojnë ose aktivitetet e tyre, domethënë kanë një ngjecje. Forumi Rinor Islam vite me radhë padyshim do të ka realizuar po fisnik. Unë të shiroj në këtë aspekt, falenderoj gjithë aktivistët e forumit Rinor Islam, gjithë kryetarë të degve me kryesit e tyre të cilët vërtet janë të gatshëm çdo herë të japin kontributin e tyre humanitar dhe kontribuojnë për aktivitetet tona. Normalisht edhe shporta e Ramazanit, po edhe gjithë këto aktivitete tjera kërkojnë një angazhim, një mobilizim vullnetar të aktivistëve, edhe mendoj se së bashku do t'ja dalim, duke patur kujdes normalisht të respektojmë edhe kohën, orën policore dhe gjithë ata rregullat të cilët vendosen nga institucionet përkatëse. Shumë mirë. Duke pas se bisedës tonë po i vjen fundi, është e vërtetë se neve edhe filluam pak me vonesë, ndoshta edhe nëse zgjatim 5-6 minuta nuk mendoj se mund të krijojmë ndonjë problem. Është e vërtetë se Forumi Rinor Islam një veprimtari të madhe të vetë pas në sferën mediatike. Dhe patyshim se tani në këtë periudhë kohore kur media filmuar me aktivitete, qoftë nga Bashkësia Islame, qoftë edhe nga lajmet e ndryshme, qoftë ata konspirative, qoftë ata të vërteta, mbi situatën me të cilën po ballafaqohet shoqëria. Patyshim se shoqëria në të njëjtën kohë ka nevojë për dy gjëra. E para për lajmin e vërtetë se ku po shkon vendi dhe e dyta për atë qetësinë shpirtërore që duhet t'ia jep besimi. Për arsye se njeriu në situata të vështira ka nevojë pikë parë ta qetësoj shpirtin. Jo rastisht. Ebu Bekri pejgamberit alayhi salatu vesselam në shpellën Thaur i tha, nëse dikush i shiqon kamt e veta, do ta sheh neve dhe kjo tregon mbi frikën të cilën e kishte ai. Pejgamberi alayhi salatu vesselam para se t'ia tregoj se neve rahat kina me mrit Medine, neve do ta ndërtojmë shtetin Islam në Medine, neve do të fuqizohemi ekonomikisht Medine, neve do të jemi të lirë të veprojmë në Medine, ai e qetësoi shpirtërisht ta, mos frik, Allahu është me na. Pra, mos u dëshpëro, Allahu është me na. Patyshim se publiku krahas atyre lajmeve që kanë të bëjnë me pandeminë, me koronën, me COVID-19, lajmet e ndryshme ditore, kanë nevojë edhe atë ushqimin shpirtëror, të cilën Forumi Rinor Islam realizon vite me radhë me Islami dhe Jeta, aktivitetet të ndryshme, video të shkurtra, qoftë nga sektori i femrës, qoftë nga
hoxhallar dhe mendimtar të ndryshëm në treva shqiptare, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malë të Zi, po edhe diaspor pse jo, çfarë ka bërë si vjet në këtë periudhë kohore e stërmbushur me sfida? Mirë, faleminderit Hasan për këtë përshkrim. Në këtë drejtim dëshiroj të informoj se Forumi Rinor Islam ka një projekt të posaçëm mediatik i cili titullohet Këshillat e Ramazanit. Janë këto këshilla të shkurtra 7 deri 10 minutëshe në të cilat hoxhallarët tan japin mesazhet e tyre ditore. Këto këshilla këtë vit do të shkojnë në emisione të TV-ve lokale, TV Koha në Tetov, TV Festa në Kumanov, TV Kaltrina në Sëmundje. Përshëndes për bashkëpunimin këto televizore. Për Sky Site të nesërmen të njëjtët emision do të ngarkohen edhe në tona sociale në Facebook, mund të ndjekin edhe ata shikues të cilët nuk ka patur mundësi të ndjekin televizore lokale. Në këto janë këshilla 30 këshilla për të Ramazanit. Në pas është janë emisione debative të llojit pak më të veçantë këtë vit, është Islami dhe Jeta, ky emision të cilin po e moderon Hoxha Hasan Baftiari, në të cilin do të jetë një cikël emisionesh debative ku do të ftoni mysafir të ndryshëm. Për më tepër unë do të lej hapësirë që edhe ti vetë ta përshkruash më dhënë konceptin e këtij emisioni, po mendoj se ndoshta pjesa më atraktive edhe më tërheqëse publik do të jenë këto emisione debative me të cilat do të mund të komunikohet pak më drejt për drejt ata ndjekës të cilët po janë çdo herë në versionet online me Forumin Rinor Islam. Po, Fisnik, Islamin dhe Jeta 6, pra Islamin dhe Jeta 5 ciklet e para e kemi realizuar në bashkëpunim me televizionet lokale dhe me televizionin shtetëror të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Këtë vit po shihet se të gjithë janë fokusuar në rrjetet sociale dhe neve kemi dalë me Islamin dhe Jeta numër 6, por në këtë formë. Pra bisedën të cilën po e bëjmë neve sonte, duke mos haruar se Islami dhe Jeta si vjet do të ketë një laramani pak më ndryshe. E para do të jetë me musafir të ndryshëm, duke filluar nga brenda dhe jashtë vendit. Do të kemi një ditë emision ose dy brenda javës do të kemi emision me doktor Bashkim Aliun mbi pyetje dhe përgjigje. Të gjitha temat të cilat njerëzit kanë nevojë të diskutojnë, duke filluar nga Ramazani, nga jeta e njerëzit, aspekte shëndetësore, ekonomike, politike, pse jo? Pra, me çdo gjë me të cilët ballafaqohet shoqëria dhe njeriu në veçanti, pra do ta kemi në dispozicion diku 40 minuta bashkim doktor Bashkim Aliun, i cili do të jep përgjigje padyshim edhe Ramazanin në periudhë pandemie dhe kështu me radhë dhe kështu me radhë. Do të kemi në ligjërata të tjera do të kemi një ngjitje në fund diku prej 5-10 deri 20 minutave ose 15 minuta me pyetje përgjigje, pyetje të cilat do t'i bëj unë dhe publiku do të përgjigjet dhe ata cilët do të japin përgjigje të sakta në bashkëpunim me shtëpinë botuese Furkan do të japim libra dhurat. Pra dhe kjo është një diçka e re, një diçka e bukur që krahas asaj që ata do të na ndjekin neve, ne do t'ja japim mundësi që ata të përgjigjen në pyetjet të cilat i parashtrojmë ne, padyshim se pyetjet do të kenë të bëjnë nga jeta e pejgamberit alayhis salam, jeta e sahabëve, pyetjet të cilat janë të karakterit që duhet çdo kusht i di. Dhe kështu me radhë, pra me qëllim që ata të fitojnë një libër nga jeta e pejgamberit edhe me këshilla të ndryshme në edukim edhe në aspektin shpirtëror. Këto do të jenë çështje të cilat do të diskutojmë në këtë emisione, duke mos haruar se ndonjë natë ndoshta do të jemi edhe vetë në emision, duke mos pas musafir, për arsye se tani krejt faqet, krejt bashkësit islame, krejt organizatat që qërvitare kanë emisione në Facebook. Dhe është e vërtet se një numër i madh i teologëve janë ta inkuadruar, do shtë edhe me emisionet e veta të cilët ja kalonë si përgjësive të vetës që ti realizojnë.
Do të mundohem që të gjejmë musafir të ndryshëm, do të mundohem që të ofrojmë musafir të cilët do të jenë interesant dhe të dashur për publikun, për ndjekësit e forumit të Rinor Islam, e në ata natë në të cilat nuk do të mund të gjejmë një emision, pra besoj që do të mundohem që vetë ta plotësoj zbrastirën dhe faktën që ata ndëgjues mos të mbesin pa ndëgjuar asgjë. Unë të falenderoj ti përzemërsisht që gjete kohë dhe ndete me neve këta 30 minuta bashkë. Lusë Allahun Gjeleshanu ty, familjes tënde, të gjithë muslimanve, për agjërim të lehtë dhe të pranuar, dhe lusë Allahun Gjeleshanu që të na i lehtësoj këta ditë me të cilat motojmë që të ofrohme të këllahu Gjeleshanu, për asyri se dashuria për Zotin është pushtet i zemrës. Nuk du të haru se ushqim i zemrës. Dhe është dritë për zemrën. Allahu fuqiplot me këtë mirësi të cilën ne i ka dhënë dhe që ne ka mundësu të jemi në Ramazan, Ebu Hamid El Gazali dhe thoshte dhurata e Zotit të madhruar që ta mundësoj të agjërosh, është me madhe nga jo që ta ka mundësu që ti ta falendrojsh atë. Vetëm që ta ka mundësu që ti të jesh në këtë muaj. Në këtë muaj janë të gjithë, por ata të cilët janë në këtë muaj dhe agjërojnë, është mundësia me madhe dhe dëshira më e madhe dhe dashuria më e madhe që Zoti ka për ty. Dhe vetëm që ta ka mundsu është më e madhe që Zoti ta ka dhënë mundsinë që ti thuash o Zot faleminderit të takon vetëm ty. Pra, nuk duhet t'i humbim këtë mundsi, nuk duhet t'i humbim nuk di nëse nuk duhet të t'i humbim këta mundësi, nuk duhet të humbim këtë shans të matë të cilën ne ka dhënë Allahu fuqiplot. Lusë Allahun Gjeleshanuhu që të na mundësoj që të agjërojmë këtë muaj dhe agjërimit të cilën dhe të bëjmë tjeti pranuar të ka Allahu Gjeleshanuhu t'i rëndojmë peshorën e veprave të mira tona ditë në gjykimit dhe të dalim me përfitimin më të madhë i cili është misioni kryesor i këti muajit, edhe ajo është la'allekum tattaqun, që të bëheni të devotshëm, inshallah dalim neve në fund të muajit duke fituar diplomën e devotshmërisë. Të dashur ndjekës të forumit Rinor Islam, të dashur dëgjues, vëllezër dhe motra, ju falenderoj të gjithëve që ishit me ne, shpresojmë që ditën e diell të takohemi përsëri, po këtë ratë në orën 21, pasi të hamë iftarin dhe të falim namazin në orën 21 me një musafir me të cilin do të diskutojmë për ndonjë temë të mundshme. Allahu Gjeleshanu ju shpërblet të gjithëve. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.